Tenderi dyshim 8 milionësh i Ministrisë së Industrisë. Nga Ministria po thonë që raportimi jonë ka qenë tendencioz, por vendimi i gjykatës po tregon diçka tjetër. Na kemi pas vetëm një pyetje, a do ta respektoni vendimin e gjykatës? Ja çka na thanë. Disa deklarata mbrëm në RTK. Ja, përveçja shrimin vitin tjetër. Me datë 24 tetor të këtij viti në Gazetën Nacionale kemi raportuar ekskluzivisht për një tender të dyshimt të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Tenderi me vlerë rreth 8 milion euro dhe me titull ndërtimi i infrastrukturës në Parkun Industrial 2, Parku i Përgjithshëm në Drenas, më 4 tetori ishte dhënë grupit të operatorëve në krye me Kema Kompani. Por 6 ditë më vonë, me 10 tetor, Agencia për Parandalimin e Korrupsionit kishte marrë vendim për anulimin e këtij tenderi, pasi që kishte konstatuar konflikt interesi me zyrtarës së Ministrisë së Industrisë, Sajide Sadiku dhe Kema Kompanisë, pra kompanisë fituese bashkë me grupin e operatorëve të tjerë në tenderin 8 milionësh. Kjo pasi që APK-ja kishte konstatuar se Sajide Sadiku, si antare e komisionit vlerësues në tenderin 8 milionësh, ishte në konflikt interesi me Kema Kompanin, pasi që vetë kishte qenë në marrëdhënie pune në këtë kompani dhe në të njëjtën kompani e kishte pasur të angazhuar edhe bashkëshortin. Ky vendim i APK-s për anulimin e tenderit nuk ishte respektuar nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, konkretisht nga Agjencia për Investime dhe për Kraje të Ndërmarrjeve në Kosovë, që njihet ndryshe si KIESA, e cila pra funksionon në kuadër të Mindit. Përkundrazi, nga kjo ministri kishin vazhduar ekzekutimin e pagesave për Kema Kompanin dhe grupin e tjerë të operatorëve ekonomik. Ministria e Industrisë e kishte dërguar vendimin e APK-s në gjykatën themelore në Prishtinë, Departamenti për Çështje Administrative, ku kishte propozuar vendosjen e masës së përkohshme, në mënyrë që të evitonin anulimin e tenderit. Por kjo gjykatë me 17 nëntor të vitit 2025 kishte refuzuar propozimin e Ministrisë së Industrisë dhe kishte bërë të qartë se ankesa kundër këtij aktvendimi nuk ka efekt pezullues. Ministria e Industrisë nuk ishte pajtuar edhe me këtë aktvendim, andaj kishte dërguar këtë çështje në gjykatën e apelit. Në ndërkohë, Ministria e Industrisë po vazhdonte pranimin e faturave nga Kema Kompani dhe ekzekutimin e pagesave, anipse kishte vendim për anulim të këtij tenderi. Me datë 9 dhjetor, Ministria e Industrisë kishte bërë edhe një pagesë prej mbi 170.000 eurove për Kema Kompanin, gjë që e dëshmon edhe fatura që po e shihni në pamje. Vetëm 2 ditë më vonë, më 11 dhjetor, sipas përgjigjes së gjykatës themelore në Prishtinë për Gazetën Nacionale, gjykata e apelit kishte marrë akt vendim dhe e ka refuzuar si të pabazuar ankesën e Ministrisë së Industrisë dhe kishte vërtetuar vendimin e gjykatës themelore të datës 17 nëntor. Me këtë vendim, ky tender do duhet të anulojë menjëherë. Megjithatë, deklaratat e fundit të Zev Dedajt, që është ushtrues detyre i drejtorit të përgjithshëm të KIESA-s në Ministrinë e Industrisë, bëjnë të ditur se ministria ose nuk e ka pranuar vendimin e gjykatës, ose nuk janë duke respektuar atë. Kjo për shkak se Dedaj në intervistën e djeshme në RTK iu ka referuar raportimit tonë në Gazetën Nacionale si shpifës dhe tendencioz, ndërkaq për çështjen e fjalë ka deklaruar se rasti është në gjykatë dhe se ai do të respektojë çdo vendim të gjykatës për këtë rast. Andaj, nga Gazeta Nacionale rreth orës 13:30 e kemi kontaktuar Zev Dedaj në telefon për ta pyetur nëse është në dieni për vendimin e gjykatës tash dhe a do të anulojë tenderin në fjalë. Por i njëjti nuk pranoi të komentonte këtë çështje. Ndiseni çfarë na tha. I nderuar jam Musa Ndërmaku prej Gazetës Nacionale, apo të pengoj diçka? Përveç vlerën shpejt, po shem është tash e përfundon vitin. Nëse kisha mund vis një pyetje të shkurtë rreth disa deklarata mbrëm në RTK. Ja, përveç shrimin vitin tjetër. Zotë Dedaj, gjykata e apelit e ka marrë vendim për anulimin e tenderit.